Kryeministri Edi Rama ka paralajmëruar të gjitha ato bizneset të cilët operojnë në informalitet do të ndëshkohen pasi do të ngrihet një task force investiguese për ta. Sipas kryeministrit, bizneset të cilët nuk deklarojnë pagat reale të punonjësve do të goditen fort. Kjo është grabitja e madhe. Ky është kollajllëku i madh me cilin sot punëdhënësit dhe punëmarrësit e trajtojnë të çështja. Dhe këtu ne do ndërhyjmë shumë fort. Unë nuk dua të bëj as kërcënime, as paralajmërime, por do t'ju them të gjithë biznesmenëve, sidomos atyre që bëjnë ndërtime. Nuk ka sot, nuk ekziston. E dim shumë mirë, është fakt. Nuk ekziston sot punojës ndërtimi me 400 euro në muaj, me 500 euro në muaj, me 600 euro në muaj, me 700, nuk ekziston. Kryeministri theksoi se do të konsiderohet krim për të gjithë bizneset që do të veprojnë në informalitet. Dhe nëse deri sot këtë ne kemi trajtuar si informalitet dhe faktikisht një nga gjërat e mira që ka ndodhur është që nga viti 2013 i kockës kofshës gjysmë më zgjelit kemi rritur me 290.000 numrin e atyre që kontribuojnë. Pra, nuk është pak. Por prap, është kaq e pamjaftueshme, saq është e pajustifikueshme që këta të deklarojnë pagat jo reale. Ato pagat jo reale janë krime.